hidhemi avash avash te përgatitja e radhës, kemi patate, të shojmë pak recetën se çfarë është kjo dhe çfarë produktesh të tjera përmban. Mund të zgjidhni këto patatet e vogla, baby, që janë me lëkurë, që janë me, që mund të gatuhen vetëm lahen mirë me sodë dhe me krip dhe më pas ato i piqni apo i zjeni. Vetëm patatet e vogla, pak susam, mund të shtojmë apo jo kërpudha, do ta shohim rrugës, dhe na mbetën dhe dy të tilla, se patatet kombinohen shumë mirë me kërpudhat. Edhe çfarë është më e mira është ky gatim është dashuria e Albanës. Kështu e quajmë këtë gatim. Quaj patate baby dhe kishte neps, që respekton veten. Tani, kjo receta e patateve, shkruajmë pak, e shohim si e kemi shkruar, e shkruajmë dhe ne në ekran, e shkruajmë në fletoren tuaj në blog, patate të vogla në tigan me gjalp. Do të merrni gjysmë kile, patate të vogla, vaj, 2-3 lugë gjelle, hudhër, e grirë ose plur hudhre, krip dhe piper dhe gjalp. Kështu që ju që i shkruani në blog, keni pak produktet e kjo recet për t'i shënuar, të tjerët që i bëjnë foto, e kanë akoma dhe më kollaj. Tu kam yndyrën, dhe shoh që yndyrë pas kam më tepër nga ç'duhet. Kam patatet që i kam para zjerë, normalisht, zjarmë. Edhe, s'ka e ka mundjen, s'ka është. Ishte shishme, ja do t'a provojmë dhe ne për pak. Po që ndrojë Albana. Kam yndyrën që më kërkon që të jetë jo e ngrohtë, po as të digjet, pa tjetë ajo e mesmja e artë. Do të shtoj patatit që i kam zjerë, e janë të parazira ato. Me krip. Aq sa me kaurdisjen e lehtë në tigan të jenë gati. Këtu unë kam erza të ndryshme, është opsionale si të dëshironi ju. Unë kam filluar tek hudhra pluhur, te turmeriku, te rigoni, piperi kuq, kam ginger, kam spezjek, si të dëshironi ju. Shumë mirë mund të shtoni soja, i shkoni ashtë mase, po të doni mund të shtoni aceto balsamike, dhe, ju kam thënë që unë jam tetanike, s'ka. Atëherë shkoj tek ponti, jo tek soja, po tek aceto balsamike. Po. Është e trash dhe të jep përshtypjen e mjaltit në uthull. Kjo është shija. Më pëlqejnë këto të pontit, të gjitha llojet e uthull, salca e merat, se kanë një densitet shumë të mirë. Janë kështu si shumë kremoze, e kanë përbërjen shumë të dëndur. Ja dhe erzat që ashtuan patateve, të zjera paraprakisht. Unë jam e ku jam. Përse do t'i lë këto dy kërpudha, apo s'ka shans t'i lë këto dy kërpudha? S'ka shans t'i lë. Bishtat, mos i neglizhoni. Një përzierje. Ato kërpudhat nuk janë të përfshira tek receta që lexova, siç e thatë, ne po e riciklojmë. Kishim 2 kërpudha që na tepruan nga mbushja dhe si gjithmonë, siç bëjmë në shtëpi, ne i riciklojmë dhe i përdorim ato në gatimet e tjera, kur sigurisht shkojnë dhe përshtaten me shijen. Kjo është edhe arsyeja e këtij emisionit që të tregojmë se si sa kreativ do t'jemi në kuzhinë. Kreativ dhe në përbërësit që shkojnë. Po, sigurisht. Sepse unë tani për shembull nuk mund të shtoj spinaq. Spinaqi është i mirë, por nuk mund të shtoj ndo spinaq. Pra, kjo do të shërbej tani për kërpudhat më tepër që të skuqen. Gjallë. E dim shumë mirë që kërpudha e do gjalpin. I lë
Tani përdorim edhe aceton balsamike me atë shijen e vet fantastike. Karamelizohen. Shiko? Është gjalpi, janë erzat, hudhra pluhur, që ty nuk të shqetëson as pak. Do të shtoj susami, se susami i shkon dhe i vjen jashtë mase. Ja, shiko. Nuk më duhet fare ta pjek susamin, një ndër ato rasti që nuk e pjekim susamin, sepse kur kalon në proces termik, ashtu ngjitet nga yndyra që kanë lëngjet, kërpudha përthith yndyrën që unë shtova. Do të shtoj bim aromatike, sërisht, shiko, një aromë djellëse, sot do t'i them vetes më lumt. Si jam në shijet e mia. Super dolën dhe patatet, patatet e vogla, të parazjera, edhe njëherë pra i përmendim. Skrip, t'japim atë shijen finale, ajo që na josh. Ajo që qëndron kështu në sipërfaqen e tyre, pra patatet e vogla, të cilat i kemi zier paraprakisht në ujë me krip. Kemi marrë 2-3 lugë gjelle vaj, hudhër pluhur ose hudhër të grirë, ose nëse nuk e duroni dot aromën, mos e përdorni, krip, piper të zi dhe gjalp, ekstra që shtuam, është dhe ponti, aceto balsamike, e bën atë më kremoze, shtuam edhe farat e susamit, bim aromatike çfarë të doni, koper majdanos, dhe patatet janë gati.